كلياتن ماقام كلياتن چتوقم دچ پو دچن مارکا ين كون مارکا تر را با چشتو سان کاپ نه جو کن کاپ نه اورتار هاش يا يو كيا ويش كايا پرکس نيكن پرفون تمرام كم پاس ويش مين جنابن يمي كون بوكور سي سي پاك پاك مارکو كم پاس 26 vite që nga lufta në Kosovë nuk kalon asnjë ditë të vetme pa shikuar një portofol që për gjykë ukshini ka më shumë vlerë se sa çdo gjë në shtëpinë e saj. Ishte pasuria e fundit e djalit të saj, e mbajtur në garderobën e tij para se të binte dëshmor dhe për 83 vjeçaren mbetet kujtimi më i bukur. E rritur pa vëllëzër, familja që ajo krijoi u bë streha e saj, dhe vrasja e blerimit në luftën e fundit i mbeti një plagë e hapur për gjithë jetën. Kam pas veç mingjen e babën, jemi konë bukur si, si pak, pak mashkoj kem pas. E jemi rrit dhe la ja, fort, pse në kem pas, po kem pas mundit madhë, kemi hje kesh shumë. Nuk kam vla, një motër e martu baba jam edhe jere, kam një motër një njëk. Djem të mi si kam, i ka pas nën djem. Një i ka dek, tre ju kanë vra në luft. Martesa në moshën 20 vjeqare në një shtëpi me shumë antar, ishte një ndryshim pozitiv për jetën e saj. Vëllaj, sa mi kam pas 24 vjetë, si jem shkue, jem shku në marinë, a dhe të ukshën. I gjeta mirë bëllë, ishin konë bukur shpi e madhe. Borën jam me vlajë, me babe, me grotë të babëse, e ka pas tash djallin e mizë, bacare gje pa konë me djeme, me ka pas 5 djeme, grotë e vjerët e pjatë kem pas. Pas i grotë për para, ja, bëjke, e bëjke gjedhle, nën e bëjsha buken, gatusha. Me bashkëshortin e ndjerë, thotë se kishte një jetë shumë të mirë, ndonë se babaji i ja kishte gjetur. Me borë ku pas shumë mirë. Kam pas borën e mirë. Alla i jetë a konë, bile se ke baba jam, du me të zonë një vend të mirë. Unë e o dhashtë që atjenë mërin, ata mirë bëllirë në konë, dhe në konë familje e mirë. Ata e bona që të qiken e parë, e bona dhe tjetërën, u bonë dy. E që djallin e madhe kom bo mas dy vjetë e gjysë, që sajnë të voglës. Ata i bësha ka dy që i ka tek i djallë. E po në dhe që të blerimin. Atër edhe edhe një qik, mos këm bo 7.000 bëll. I kemi rrit, dhe jenë rrit për gjëna. Se s'kem po sene. Jo së kur ta shtë si po kanë pjot. Me di shka e bler një son. I po i rritin edhe për marat qikat e mija. E na të jemi konë ma nërsh. Vëllaj, mua nuk më kanë lënë njëherë me dalë në pushë, se nuk i leshin gratë, por vonë jena dalë në pushë. Atër delëshin pushë, karëshin me, bëjshin me tana. Por që të sinde harmonin familjare që kishin së bashku me 7 fëmijët, e prishën trazirat e luftës kur filloj në Kosovë. Ajo të rgonë se si djali saj së bashku me kushërirët e ti vendosën për të luftuar. Ko erdhen me Muhammetin aty. Tha jem ka dalë në Shqipni. Tha shumë mëra bajram. Ma zama kesh, po ka të shkon mollit jetë në malë, ljesin dytë. Lje, po thësha Muhammeti si është djallë hastreti. Kur dule në shkune i prunë në armete. Erdhen. Vëlla delëshin e se shike kosh, kuku, granata deshin me në mytë. E na qatë të nëjtë. E hishim në për molde, në për njata, së shisha san. Qështë të që? Ta në senet i kem pas me ljope, me ato ljope të hupen. Së po kem dherë tash për të hoj. Qështë të? Shkojshin me Muhammetin, me hëdha jeti. Së mojde me avnin e rushin vëmën. Atër ke arë djallin në Shqipni, e qatë ditë që shkua në e në javra blerimi.
erdhen në kallëzun. Dikush sa i ke gjallë, dikush i dekun, na s'deshim sam. Largimi nga Kosova ishte një vendim i padurueshëm për Gjyken, pasi do të thoshte të linte një pjesë të shpirtit të saj në Morin, ku mbeti blerimi. Kur dule ma detna, o nuk deshim, shka me marë, shka me lonë. I morë bajam i pak se në kërgjën, lash djallin luft, ku ku që shilam na. Se Muhammetin erdhë me njeve. Atëherë, ai djalli me rujt kneja knejt, si ka përna me arrin plumat. E kur o kësu jo, nuk deshim histë, ka në mshojmë djalli, ti blekia atje port. Atër dikosh në tha si dulin mirë erdhën. Se vallaj kja me ta me tupi vladi. Me një qëshorë, jemi dalë në Shqipëni. Jemi njësë një natë, s'ke mujtë me dalë, dëtë natë në kanë qitë. Muhammeti, ajeti, e bderimi, thamë, me sëmë qitë bavë, sa se jemë gjodhë dje. E së mundëm, thamë ardhë. Bderimi në kanë lënë tu, e jemi dalë Muhammeti, se o konë me dëpullatan, të zdi kushin konë ata. Në qitë në shkumë, në lusha i herë. Me të një javë ditë në lushaj, atër në ka marrë ardhë punatë, jam në ka marrë, jemi shku për Kavaj. E kemi në i vlanimat për të kusuar në Kavaj. Qatë ditë kemi në një fillë në njestri, në promjet kemi në një, po mu nuk kanë kalëzue. Edhe Bajrami e tha disha. E nëna e këtina jetit, ma dha një hapë, une jemi shku, jemi ra. Kur jemi qunë njestrit në ka ardhë, Lavi i kunatë sjeme, e ardhe në ka kalëzu mu Bajramit. Se tra djali dëshmur. Atër kërë bon 2-3 orë, a këshomi e tha njën gjallë. Po kërë deliher njëri, valoj, nuk oj gjallë, veç në qëshin rrëna, rrëna pjatë. E kini gjallë. Me djallë talim në zirit, derimi, djallit të afsmojlit, Arbeni, se Muhammet e vra një dyja pak për parën në vra vëllaj. Ajna ka pakop zemën më spori. Kur u këthyën nga Shqipëria, gjitha momentet i takonin vetëm pritjes se kur do të vinte ku foma e më të dashurit të saj. Kur u këthyën në shumë ditë, po thonë një sa dje njestra, isha në gjini teme se kanë pas një kanë pashku në bërkatë. E këta i kanë qelë Ajeti, Bajrami, a i djali i Merselimve, i Arroa, Isa, e i kanë qelë ku fomat. Kër janë ardhë mua më kanë morë, ku ku zemra jeme, dhe këtë isha ku ku, e në nalën të forit në rrugë. Kër jam ardhë, erdhë vjehre i qikës edhe kunjote. Thash pëse, a thash hajderi, tha jo, na pa pi kafe të Bajrami nuk shkojnë. Kur ka dalë qika, thashe i nana a bon që, tha unë në dalë blerimi, thashe që është një, tha po, vallaj, kanë gjithë, tha me i nana, qatë në barë, tha i kanë gjithë. A jeti baba, avnija, qaj djali i këtyne, i Merselimve, tha i gjithën, tha me i nana, në gjënohë i Zotit. Atër i morën i prunë gjakovi, herë e u bon ata. I kemë varrosë, vëllaj, gjënohi Zotit, të konë edhe nëna këtia jetit, ajo. Për të mërzit në dhe ajo kajke, se kemë i gjykë se rrenshin, se kemë i gjykë të i ki djallin gjallë, po une nuk e kom heqë. Ma më i hënëm shamer shamet mje, më i motra jemi, po na edhe i jemi, a dule edhe i jemi. Vëllaj, asë jemi së gjallë, një ma qërtu ke, qërtu që. E këj djali jam maj mërëm jo vëra, me një të cëhareks. E ja ka qitë Arbenin, ja ka qitë një të koj shiva, të tatit djalit të halim në zirit. E ka morë plumja ata dëtë bashkë. E këj ty liftuën, se ke Bajrami e kesh pas një plumë kryen, një në komë. A i Bajrami mirë bëllës një gjallë. E konë gjallë atër se ta shëdek që gjashtë jetë. Kër i kanë po ato. Edhe kësh pa ditë, e ka ditë se dhe jeti ka kalëzua, se kësh pa së rrypin e altis. E së retin që ka dhënë lavive
100 euro. Ja ka qua si retin do gjenve, ati si e dal. Në kuljetën, ma kam kuljetën që të kam. Po 200 marka, jenë konë marka tërë. Për shkak të procedurave, kufoma e dëshmorit së bashku me të tjere të duhej të rivarosej duke rinxalur ongthin e një nëne. Kanë zhvëros këta, e kanë marë i kanë prunë të në palatë kulturës, atër i kanë bërros për zdytë. Atër ku erë puna që dy vjetë më sopit, i kanë bërë së ne katëri e kërtip, kënë qënë mërinë. Bilerava qështu, sa në kapë një lukë, në kapë një ushtarë. Ashtë jo lukë, javë që ka e prekë së ne këtë për fund të mëramë. Në mërana se kemë po, veqë, së ne këtë. Pas luftës, gjykja të regonë se në gjetin gushlim me nënat e tjera që ndonin dhimbje në soj. Okon nëna një dhe nëna avnis, okon, edhe djali jam. Tret njemi u këshim, nasi nuk kanë shkuar qëfar djemë që i kemë posë. Asë kanë ditë, ata ka uje plumi që shenë konë, e i merke smolli me kamirë, e që të shenë kafën mandë, e gjithë shka. Ja se i ka honëm shohi, se na i ka pa që hova pej Zvicre. Merë një njënë e delni në kamirë, së kërë mja pa një zemëna. Së kërë mja pa një zemëna, si që ata nuk e shohi mo. Unë e së kom po djallin të masë, ja di dekën, asë mjetën, asë samë, veshë së në ikin po. Mjaftë të forte kujton edhe bashkëshortin Bajramin, që ishte një mbështetës së mjafti rëndësishën për ta. Vallohi, burri ma i fortë së unë. E kushkova atë napë, sa Elmija, nona e Arvenit. Tha qërë unë i gjykë jem ka qëndëroj. Tha që unë e qëndërova bëllë që ta shtem ka muna. E më tha jo, bia jonë. Gjevu këshin, atë që i të doktorë, thashtë, jo, të doktorë, së përshkoj unë e iqë. Si u mërzit e mbalë. Por emri Blerim jeton në familjen u këshini, që i zhvën njëpit e saj. Kur e nëzumë një usen, e nëzuna në Madonej. E shfije mje, e familjes mje. E thë isha valoj, kur të mbjenë, në në komja për tri emnin. E ka posë edhe vlavisen e emnin Blerim. E ja për trina emnin e Blerimit. Ky tjetëri ja kanë gjitë bërim, kjo ka Blerim. Dë djemi ka djali jem edhe qiken. Jemi të lungëtën, janë të rritër, mi po djali, o bo sa i lesë, o bo djali i madhë, 20 vjeqë. Se 4 vjetë si në ka dikë djali, është o martue. Këj modhe, orte i Gjermani e martu. Nga Morina pas lufte u dëtërua të shpërngullët në qytetin në Gjakovës, e për të ishte një vendim i vështirë. Po, nga qiti lufta, ku më shku, ku më jetue. Shku më të shkijet atje gati, një farvenit shkijeve, balkeq, lautot shem, bal, se përna vina per. E him në përbanjes, atër djali, atër shku më që të më konë dhet, të jeshin konë dhe shkijet. Atër nga bdjev djali banjesën erdhëm, që tu jemi artë, që tashti me 28 gusht, i bojnë 13 vjetës jemi artë që tu. Ma ka bërë djali shpinë, banjesën, edhe e këtatë batësimere kanë ble, edhe një ahin që atje dikon, edhe zënër Brahimi i shokve, kemë pasë a i ka djemët, ton i ka. Valaj u mërzita, që shia se e këmë bojnë i mërtë madhë më ta. 6 vjetë i ka bo. Ditët e gjykës sot kaloj në shtëpi në pritje të vizitave nga fëmijët e soj. E mirë, tash kaloj mirë, bëllë. Por më vinë qikat ka i herë, por shkojnë. Tash edhe djali në kom jashtë. Djali po vjenë, kur në dulë djali mas pari, o dalë me Muhammetin. E ndalë jashtë, Muhammetin nuk najti një 2 vjetë, a i najti. Nuk kem posë sene që ashtu, mas i nga ka dalë djali jashtë, na jemi kem përparuhe, vëllohi, mirë. Edhe djali, pa thamë si më ka dalë jashtë, po folë për ditë më muhe. Me posë pjesho, a i pasat po vinë në goshtë. Kur donë vjenë? I ka dy djemi një qikë. Ju kanë rritë djali, ju ka bojë 10 vjeqë.
tjetëri 18, që ka jabë që tash me 17 korek, jabë në 11 vjetë. Jo mirë, tash pe idealit jam mirë bëllë, kam fëmije kohët. Vizitat në varezat e dëshmorve në Morin janë të hidhura, sepse thot se mbetet thellësisht e pakënaqur me situatën e pas luftës dhe gjendjen aktuale të Kosovës. Vallohi, jem shku që tash më ka qo dhondri. E që i kjerën të të dera jetit. E shkova pova dhe vorin e vorit, jam se se kom poqë që dy vjetë. A jeti për më thotë për përmbja dhe marë, piti një. A jeti shka nga u ka cilë kjo, zoti një maftë, me syreta, me krejt kjo, ka mojtë. Masë dëshmurve. Falloj, nuk përdi, hish nuk o ka bonë të fortë. Ta është një në sanë së ka bonë, hish për ta. Jëtë, nuk jam të dëshmurë, një djallë gjemë tonë, si kemi tre dëshmurë. Po kërkon nuk o ka bëhët, kërkon heqë, veç për kanë qefë gjithë kërshme në zonë vendin e vetë.